duhesh mi një vetën me fat, nëse me të vërtet një me gjon një parking. Në pjesën urbane të komunës Fushkosovës, gjetja një vend parkingu është sfide përditshme për banorët. Hasan Halilaj, banor nga kjo qytet, thot se ndërtimet e shumta dhe pa plane urbanistike e kanë shëndruar atë në një kaos. Muin musil, 10-15 minuta, 20 minuta, deri sa të vjen momenti i përshtatshëm për me mujt me parkiru afer, ose duhet me lanë dikun në periferi ose jashtë asaj zone për me mujt me kry. Që shqiqani që do e kemi një ku bohen pagesa publike, ishte një vetura e cila është në trotuar, e vendoste se për ashtu se nuk ka vend parkimit. Mungesa e parkingjeve ka krijuar kaos edhe në trafik. Rrugët janë vështirë të kaluashme në çdo kohë. Në këtë vend, për të bërë 1 kilometër rrugë, duan mbi 15 minuta kohë. Në këtë qytet, mungojnë parkingjet publike. Shumë ndërtesa nuk kanë fare parkingje në toksore. Del pe objektit pi banesës, kam në asfalt. Minë në trotuar në asfalt, nuk e ki një meter, gjelbërim ose diçka për fëmi mas pari. Do të për një buk, ose në shkollë me shku fëmi, unë nuk godzon me lanë vetë. Ski shansë, se mas pari këtu e shërë që është e blokume, dhe në rrugë kryesore i Shkirkeri, nuk kështu po nuk po gjonë këtë aspekt. Gjelbërimi është problem, edhe është parkingjes. Shumë është e vështirë se dënime për ditë hajnë në mëdhenime. Edhe thënë që unë parking s'ka kërkon. Po do të pak me posë normal gjelbërim, po s'ka ku me bon asë gjelbërim për i banesav. Instituti për ulëmtime të avancuara GAP në studimet e bëra për pushtetin lokal ka vënë pas se në fushë Kosovë ka mungesë të hapësirave publike dhe dyndje të madhe të banorëve. Bekim Saliu, hulumtues i lartë në GAP, thot se udhëhecit e kësaj komune kanë dështuar të bëjnë kontrole efikase në sferën e ndërtimit. Në momentin që një person aplikon për ndërtim të lartë, ai duhet të përmbush teknikisht kushtet që ai ndërtim i lartë ka edhe mundësi për akomodim qoftë të qytetarëve, qoftë edhe të aseteve, si që në këtë rast automjetit. Kjo bëhet, shprehimisht, teknikisht, formalisht bëhet, mirë po pastaj gjatë ndërtimit, kjo shpërfillet ose në finalizim të ndërtimit. Në vitin 2011, Komuna e Fushë-Kosovës kishte 33.197 banorë. Si pas GAP-it, popullësia pas 10 vjetëve është rritur 12%. Fushë-Kosova, e cila gjendet 6 km larg Prishtinës, llogaritet të jetë me kosto më të lirë të banimit në krasim me kryeqytetin. Komuna e Fushë-Kosovës nuk ka komentuar lidhur me problemet që qytetarët kanë nga kaosi urbanistik i krijuar.